Zonja Zotri, të nderuar, pjesëmarrës dhe kontribues për antarësimin e Shqipërisë në NATO, ky termi euroatlantik është dëgjuar shpesh në konfliktin e brendshëm të PD-s, që është bërë në sidomos të demokratët kanë marrë disa nota që është rrafë. Kështu që të nderuar demokrat, të nderuar zoti Kunce, përfaqësuesi Konrad Adenauerit, fondacionit, para 15 vjetës ndodhi një proces teknik, por përpjekja shqiptarve për të qenë pjesë e perëndimit, pjesë e aleancës dhe Europës lindore, filloi direkt e pas luftës dytë botërore. Jo se ne e kemi harruar, po ne duhet të jemi realisht krenar, jo me këtë konceptin bolshevik, po duhet të jemi me të vërtet krenar, sepse admiruesit e kësaj force kanë vdekur burgjeve për këtë, për të djathën shqiptare, për vlerat perëndimore, kleri katolike musliman, pikrisht për perëndimin. Dhe NATO është një strukturë ushtarake në shërbim të vlerave, të lirive të individit, të besimit në Zot, tek e drejta e pronës, pra drejta hynore. Dhe duhet kujtojmë, dhe nuk duhet të ndihemi keq në partinë tonë, jo keq, por të përqendrojmë të gjithë procesin ton tek teknika dhe tek kjo historia jonë reale. Ne treguam që ishim në rrugën e drejtë dhe Partia Punës që u bë Parti Socialiste, që ishte pjesë e Traktatit Varshavës në vitin 55 e para, që në 91-shin nga Partia Socialiste, nga Partia Punës u quajt Parti Socialiste, ishte në rrugë të shtrembur. Kjo është historia dhe identiteti jonë. Është pjesë e djathëve shqiptare, të burgosurve shqiptar. Do t'ju citoj një fjalë të burgosurit të famshëm politik i cili nuk jeton më, Loran Kostreci, i cili në atë kohë ishte i burgosur në burgun e Burrelit, dhe në 68-ën Shqipëria del nga Traktati i Varshavës, sepse Bashkimi Sovjetik ndërhyn në Prag dhe gjithmonë në përbujqit të komunizmit vinin nga Tirana njërës që bënin propagandën komuniste. Por në atë ko, si që dini ju që 90% e popullsisë shqiptare bërtiste partia në verë, ca nga dëshira, ca nga halit, ca nga frika, kjo ishte diktatura, Urani gudzon dhe pas i thot lajmin pjesa e propagandës marxiste, i thot që ne kemi një lajm të mirë për ju se Shqipëria shkputet nga Traktati i Varshavës, dhe i vetëmi që guxon, se ishte guximi i madh, edhe në kampet e përqendrimit, që çohet me një brori dhe thot vendimi më i mirë. Dhe ju sugjeroj që të bashkoheni me NATO. Tani ju imagjinoni të thoje në kampet e përqendrimit të kishe këtë kurajë, që vetëm kjo mund, pra torturat dhe dhuna që ushtruan mbi zotin Kostreci, të kam gjoga bukosur tjerë, ishte sa që atë e lanë në gjëndje të fikti, janë gjëndje pranë vdekjes. Pse e them këtë gjë? Ne kishim të drejtë historike, ne ishim ata që, pra të pare tanë, bashkë ne, që e ruajtëm dëshirën për përëndimin, në zemra tonë, sakrifikuam njerëzit ta, u mund të them dhe të doje që në PD-t të kishe dhe një figur të prekë calit, që është nga luftëtarët e mdhej që luftoj për përëndimin. Kur u themelua dhe kur erdhi NATO, disa elementet të pakët historik. NATO filloi mori në vitin 49 formën reale të saj, pse? Kundra stalinizmit dhe bolshevizmit. Kundra partisë punës tonë e partisë punëve të tjerëve që ishin në përbërëpën lindore. Filloi të merrte vlerë për të mbrojtur popullit. Por në 53-shin, 17 qershor të 53-shit në Gjermani, në Berlin, në Dresden, në Halle, pati një revolt të madhe kundra Stalinit, kundra komunizmit, kundra shtypjes, ku mbetën 100 të vdekur dhe 15.000 të arrestuar. Revolta më e madhe në Gjermani. Direkte, pas 2 vjetësh, u themelua Traktati i Varshavës, ku ndër të parat ishte dhe Shqipëria e Partisë Punës, pra Partisë Nënë se Partisë Socialiste, ku shumë vetë më thonë në mënyrë private e lërët, jo. Ne jemi bitë e historisë. Produkti është fundi një procesi. Ne jemi PD-ja sepse ishim 50 vjet në rrugë të drejtë,
patëm mundësi të themeloheshim në të njëshin, po ishim themeluar kohë e kohë në zemrat e burgosëve politike, shqiptarve, e inxhinierve, e njerëzve që nuk e donin shtypjen, donin të drejtën e Zotit. Gjithashtu më vonë, traktati i Varshavës vazhdoi me në 56-ën në Hungari me 3000 vrarë. Pastaj në Çeki dhe falë Zotit përfundoi në 91-in ku u themelua në këto vite dhe partia jonë demokratike, por të nderuar kolegë, ne nuk duhet harrojmë një gjë, që koncepti bazik i të majtës botërore, i komunizmit botërore, ishte në një element kryesor, o shërptor, o armik. Dhe e gjithë doktrina komuniste ishte ndërtuar në këtë bazë, o do ishe shërptor, o do ishe armiku tyre. Gjithsesi, ne do t'jemi krenar si Parti Demokratike, por ne nuk do t'harrojmë që dhe në këtë mini botën tonë, përballesh, prapë shpesh më thonë mos e kujto, nuk e di pse demokratët në brenda psikozës tyre kanë një gjë që duan të harrojnë. Jo. Kujtesa jonë është vlera më e madhe e kombit shqiptar, e djathës shqiptare, e cila njerëz që vdiqën burgjeve, njerëz që luftuan me komunizmin, njerëz që besuan Zotin, e dinin që aleatët e Shqipërisë ishin këta që janë sot. Dhe e dinin që kundërshtarët e Shqipërisë ishin ata që ndiqte Partia Punës, që ndiqte babai kryeministrit, daja e kryeministrit, e shumë dajallar e baballar të tjerë, sepse ne nuk do të harrojmë një fenomen. Ne të gjithë jemi bitë e baballarëve. Prandaj kemi dhe pozicionet tona. Fakti që Partia Demokratike sot pas vitesh ka dhe liderin e saj të burgosur, është pikrisht sepse doktrina tyre vazhdon. Historia përsëritet, por përsëritet në format të tjera. Pra, nuk mund të jenë më pro-amerikan. Ata që burgosën, që vranë shqiptarët, që thonin Amerika është tigër për letra, që burgosën, shpronsuan, dhunuan, pushtruan për gjysmë shekullin një kom të vogël, e ndan, e përçudnuan, e bën sot pa afër për demokraci, që ishin në rrugën e drejtë. Jo. Ne ishim në rrugën e drejtë. Ne jemi djathtë shqiptare, ne jemi patriotët shqiptar dhe ne duhet jemi krenar të kujtojmë historinë tonë, të qëndrojmë për vlerat tonë, por t'ja bëjmë me dije sepse duhet dini. Njerëzit që sot ndihen më keq kur ju kujton, siç ja kemi kujtuar edhe në parlament, historikun e tyre janë pasardhësit e Partisë Punës. Ata ishin, ata janë, ata do jenë, kështu që fatmirësisht kjo parti bëri të mundur antarësimin e Shqipërisë aty ku i takonte. Unë ju falenderoj dhe shpresoj që vitin tjetër dhe çdo festë tjetër ta festojmë bashkë dhe me liderin historik Berishën.